Kemi parë një nisëm që janë marrë nga zonjat kolegët Partisë Socialiste dhe është për protestën ose për manifestimin që do bëhet në rën 4 pas dite për fëmirin e vjedhur. Duhet i bëj thirrje Zotit Balla, Zotit Murizi, Zotit Musaj, Zotit Stojku, duhet ta sankcionoj me ligjë të gjithë bashkë, na kanë lënë mbrapa këto konvena ndërkombëtare. Kush përdhunon fëmijë? Kush është pedofil të varet midis qytetit? Ti lëm këto ligje këto se nuk do hyjmë në Europë nga kjo gjë. Kush prek fëmirin të varet midis qytetit? Ta rikthejmë edhe një herë dënimin me vdekje, ta rikthejmë edhe një herë këtë se këta maskare nuk meritojnë, jo të jetojnë, po të zhduken nga faqa e dheut. Ju bëj thirrje edhe një herë kryetarëve të grupeve parlamentar të ulemi, të diskutojmë, kush prek fëmijët, pedofilët, këta maskarejnë duhet varen, e them dhe jërë, duhet varen midis qytetit, nuk meritojnë të jetojnë.